për të bllokuar territorin. Mirë po duke parë ndërkombëtare, duke parë edhe pozicionin e Kosovës, edhe marrjen e masave të Kosovës dhe opinionin e Serbisë në tek ndërkombëtaret, ai nuk ka guxuar ta bëj, por kjo është një veprim flagrant i shkeljes marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Si nuk ka guxuar ta bëj? Ai e ka bërë. Edhe ka filmuar. Në praktikisht o them për të kaluar në agresion. Në agresion, agresion. Për të kaluar në agresion, por ishte hapi i parë për të kaluar në agresion për të marrë komunat me shumicë serbe në Mitrovicë. Pse mendoni se është filmuar dhe është publikuar nga një institucion serb kjo video që po shohim, përveç faktit që janë rrëmbyer? Jo, është filmuar për të treguar forcat, siç e ka treguar gjithmonë Serbia, ndaj shqiptarëve, për treguar atë gjenocidin që vazhdon ta bëj, edhe nuk ka kërkuar falje sot e kësaj dite për ato që ka bën Kosovë, për pardonime, për vrasje, për zhdukje që janë trupat e shqiptarëve po ashtu. Dhe këtu tregon forcë, si shihet në video, tregon forcë që i ka kap ata në pushim ose në drekë, në punë. Edhe pse ata pretendojnë se janë në pjesën e Serbisë. Nuk është e vërtetë. Asnjë logjikë nuk e kanë. Po them pretendimi i tyre. Pretendimi i cili është bërë publik, thuhet që kanë hyrë brenda territorit të tyre dhe për këtë arsye janë arrestuar. Serbia sa jo mund gjallë që kom linë dhe derim sot, ajo mundohet që të rrenat t'i bojë të vërteta. Edhe genjeshtra t'i bojë që t'i besoj opinionin. Por një njeri që është realist, a i e din që ushtarët e policët e Kosovës nuk kanë lypë në teritorin serb të shkojnë në këtë situatë. Që kjo situatë ishte agrivuar, unë nuk besoj. Që nuk do e bëjnë të provokim. Ta pyes pak me zotin Canaj, lidhur me këtë çfarë ka ndodhur dhe në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare, a është një provokim haptazi edhe fakti që është publikuar kjo video? Përveç fakti që janë rrëmbyer. Dhe si duhet kishte reaguar të paktën edhe nëpërmjet asaj çfarë fusha e diplomacisë lejon apo thotë që duhet vepruar nga ana e shtetit të Kosovës? A, tashtë duhet ta kemi parasysh, po ka të drejtë zoti që haja, ata janë brenda territorit të Kosovës, kanë qenë mirë, po ju e dini që ne këtu e kemi një ushtri ndërkombëtare, KFOR. KFOR, po. Ajo funksionon në rezolutën 1224 dhe zona ku janë kapë ata është e zona cila do duhet kontrolohen nga KFOR-in. Që i bie që po janë në zonën brenda Kosovës dhe në një zonë që kontrolohet nga ushtria ndërkombëtare. Por, ju e dini që eskalimi, s'po them tani eskalimi, sepse prap duat kthehem, Kurti ka të drejtë ligjore ta bëjë atë, por tani po bëjmë politikë. Ne jemi dëshmitar të pretendimeve të asaj pasfutjes kryetarëve të zgjedhur të Mitrovicës, se si Kurti proklamon të shtrirjen e ligjshmërisë dhe sovranitetit. Unë e shoh këtë si provokim edhe të kësaj natyre. Në qoftë se e zoti që haja e ditë më mirë, në qoftë se uniforma e një ushtari dhe një polici të një shteti është shenjë sovranitetit, atëherë atar hynën futën brenda dhe na e morën sovranitetin. Po. Kjo pastaj qënë deri të ajo pyetja se sa ne kemi kapacitete që të ndërmarrim hapa pa partnerët tanë strategjik. Kjo është ajo brenga. Tash në qovë se këthehem, që më erdi mirë që e hapi temën, zoti që ajo, në qovë se këthehem të Edi Rama dhe qëndrimi i ti, unë qëndrimin e Edi Ramës e shoh si qëndrim të një kryeministri i cili e drejton një shtet që është antari NATO-s. Dhe natyrisht që qëndrimet e ti janë të tila jo vetëm për posë si Shqipëri, edhe si antari NATO-s. E dim që se si ndanë edhe kufit e NATO-s. Balkani i hapur ka qeni përkrahur edhe nga shtetet e bashkuarit të Amerikës. Për të mos u ndalë ndërsa te Balkani i hapur, po për ta mbyllur edhe këtë bisedë. Pra, ju si ish diplomat,
cili është zgjidhja, cila është zgjidhja që mendoni se do të ishte e mirë në këtë moment? Lirimi i atyre të cilët janë arrestuar nga Kosova pas ngjarjes në veri, marrja e tre ushtarëve të cilët, pra, mbyllja e kësaj marrëveshjes dhe pranimit të situatës që Vučić kërkon. Pra, ne ju lirojmë tre ushtarët, ju lironi të arrestuarin tonë në veri.